Çmimet e apartamenteve në Korçë kanë pësuar rritje të frikshme 2 vitet e fundit. 2 vite më parë, 1 metër katror kushtonte 600 euro, ndërsa sot çmimet për metër katror nisin nga 800 euro e sipër. Sipas agjentëve imobiliar, rritja e çmimit për metër katror ndodhi për shkak të rritjes së çmimit të lëndës së parë të importit, por pa harruar edhe rritjen e çmimit të pronave. Para 2 vitesh në zonat e mira të Korçës varionin nga 550 deri 600 euro për metër katror. Sot që flasim, jemi 850-900 euro dhe besoj dhe nga fundi vitit do kemi shkuar të 1000 euro metri në këto objekte 3-4. Faktori kryesor dhe i par ishte pjesa e ndikimit në rritjen e lëndës së par të importit, hekur, beton, qimento. Dhe pjesa e faktori dyt ishte pjesa e ndikimit në rritjen e çmimeve të trualit. Momentalisht, kemi një rritje të çmimi në Korçë e cila fillon minimumi që është 550 euro për metër katror më tepër në çdo skaj të Korçës. Faktorët kyç fillojmë që pas pandemisë me rritjen e turizmit, fillojmë më vonë pas luftës të quajmë me rritjen e çmimit materialeve të ndërtimit, ndërsa sot që ne flasim, kemi të bëjmë me mungesën e pronave në treg. Por duke se rritja e çmimeve nuk ka frenuar kërkesën për blerje. Ka kërkesë dhe ne po i bllokojmë pronat që në fazën e gropës, që në fazën e projektit, nuk ka rënë interes. Interesi është në rritje. Kryesisht, blerësit janë emigrantë. Por sa e thjeshtë është për një familje me të ardhura mesatare, të blej sot një shtëpi në qytetin më të madh të juglindjes së vendit. Është vështirësuar jashtëzakonisht. Fatkeqësisht për një familje në nevojë të themi, është shumë e vështirë blerja e një prone në qytetin e Korçës. Dhe jo vetëm, por dhe marrja me qira e një prone të tillë. Aktualisht në Korçë janë afro 300 apartamente të cilat janë të disponueshme në tregun imobiliar, çmimi të cilave varion nga 600 deri në 1000 euro për metër katror.